500 polici japin dorëheqjen, nuk pranojnë vettingun. 500 punonjës të policisë nuk kanë pranuar të nënshtrohen vettingut duke dhënë kështu dorëheqjen. Mësohet se punonjësit janë mbi moshën 45 vjeç dhe kanë preferuar që të përfitojnë më mirë pensionin suplementar. Nga të dhënat statistikore të policisë së shtetit mësohet se gati 60% e efektivëve të policisë kanë dorëzuar tre formularët që përbëjnë atë që quhet vettingu në polici. Përmes formularëve në fjalë do të verifikohet integriteti personal i punonjësve, pasuria si dhe kualifikimet.